Дали ги го слушнавте останатиот? А е дочуат пјесен тетр то пјотис ме ато че еде Курти рефузон то такојот ме јуве да е пара то че рефузон то промбуш облигиме та покркесет га коментетен дар коментар на Косово да ме като аценојот и мажи позитиви шиптарове на район. Ни та трајтојме с шиптареш Косово кур ти шкој ун кам акома шпрес че ајд бини nuk e ka harruar kanunin që kur të vijen në shtëpi dhe hasmi hapet dera edhe është e ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbaroj fjalën. Atë punët me shqiptarësh apo? Më fal Ismaili, gazetar nga televizioni Arsat. Do dua ta plotësoj kolegen, çkem pak më konkretisht. Qetësohu, pse morën me kaq? Qetësohu. Jo, jam shumë i qetë, nuk e di kush është. Të pak të unë të mund shikri nervos, nëse unë eskaloj atëherë me të vërtet, do tjetë në regullë. Në të aspektin nga profesional, profesional, me gjithë respektin, da një jeni mësafirë në Shkup dhe respekt maksimal si kryeministri një shteti shqiptar dhe si individ. Më konkretisht, informacionet janë se kryeministri Albin Kurti nuk do t'ju pranojnë takim.